Să sunt câți? Falenderime, lavdime, kitabun Allah, të kujësi qësisë, të shirusit, të shirësit. Kujësi të zotin, e qësisë në bajnë pri besimtarve të sinqerë, besimtarve të hoqën, besimtarve të përkushtun, besimtarve që i binden tur në të ti. Shprehi, salame, salavate, për shamdojnë më të mirë, për besimtarve të vetë, për profetin e fundit, për rrujet e pejgamberisë, Muhammedin alayhi salatu wa salam. Për familjen e tij në lumë, për shokët e tij, për mjekësat e sinqert, djemë ditën e gjykimit. Islami është një sistem jetët. Familja në Islam nxen një vend jashtëzakonisht transicion. Familja në Islam nuk fillon edhe nuk mbaron me antartë kryesor të familjes. Por ajo fillon me prind, fillon me bashortet, me fëmijët, por përtej saj antartë e familjes, antartë e farefisit janë vajzat e transicionit në Islam. Zoti Xheleshanuhu i ka përmendur lidhje farefisore në librin e shenjtë, në surën e Al, në surën Nisa, ku Allahu ne na urdhon drejt për drejtit, masi urdhon për me njohë Allahu, masi urdhon njeriu, për mas me i bon shirë Zotit, Allahu që le shanë në ku, ne na po urdhu me i majtë marrëdhënjet familjare. Me vllajt, me motrën, me agjen, me dajen, me tezen, me nipa, mënyrë të tiru që truhet sistemi me cilin Allahu që kësha në fund e ka kriju njëri, përsi si njëri nuk është vetëm individ, por njëri është shoqëni, është social, është qenë sociale. Marrëdhëniet me të afërmit më tepër binë dalin në pa, binë në sy, në përfesa, kur janë bajramet, kur janë mësimet, martesat, fejesat, linjet, por kur janë edhe vdekjet dhe vështirësit. Për te i soj, ne si besimtarë e kemi obligim për me e vizitu një tjetër. Allah që të fanë buzët, rruini marrëdhëniet farefisnore. Marrëdhëniet farefisnore janë përmes vizitave, janë përmes gjithëshmërisë në raset e vështira, janë përmes urimeve dhe prezencës tonë fizike në raset e gëzimeve, janë përmes mushëllimeve dhe gjendjes afër në raset e vështirësive, në raset e smundjeve, në raset e vdekjeve. Marrëdhëniet farefisnore shfaqen kur ne kemi nevojë për të tjerë dhe të tjerë kemi nevojë për ne. Që do të thotë se marrëdhëniet farefisnore me njëri tjetrin janë një varkë dhe përfshin çdo segment të jetës tonë. Duhet të mendoj që kohët e fundit, vitet e fundit, është bërë një zbehje marrëdhëniet farefisnore. Njerëzit ankohen se nuk kemi komunikim, nuk kemi vizita. Jo vetëm në kohët e zakonshme, por tashmë nuk kemi të pas vizita sa duhet, as në përbajrame. Edhe kjo është një problem, për arsye se përmes shkujtjeve të marrëdhënieve farefisnore, Allahu Xhelaluhu le na mëson në hadith të kutsi, se Zoti Xhelaluhu i vlerëson, do t'i përgjigjet me të mirë, do t'i falin, do t'i mëshirojnë njerëzit që i bajnë dhe i ruajnë marrëdhëniet familjare dhe farefisnore. E kundër të asaj, thot Allahu në një hadith kutsi, Zoti që më shonë në ku, do t'i refuzoj ato njerëz që nuk i ruajnë marrëdhëniet familjare. Marrëdhëniet farefisnore, marrëdhëniet familjare,
janë bjenë se islamit, që ose dhe me kenë besimtari mirë, që ose dhe me kenë muslimani mirë, nuk mund është me gjithë justifikime për mas me i rrujt marrëdhënie familjare me një tjetër. Nuk është vetëm kur kena nevojë. Nuk është vetëm kur njerëzit tonë bëhen të famshëm edhe na shprehin atë se çfarë jemi me ato. Edhe krenohemi me aftësitë e tyre. Marrëdhënia familjare duhet të jetë punjes që janë smur, punjes që janë varfër. Marrëdhënia familjare duhet të shprehen në çdo segment, në atë sa kemi mundësi. Rrujtja marrëdhënie familjare nuk në nënkupton vetëm vizitat e thjeshta. Rrujtja marrëdhënie familjare në nënkupton çdo gjë që na mundën me bëhë për njëri tjetrin. Pse kanë shfaq, pse janë shfaq zbehje në raport me marrëdhënien familjare dhe partisnore? Shpesh herë njerëzit vihet drejt një lloj xhelozie. Sa ekonomike, nga një herë gjelozia shfaqet kur njësë e farëfisit janë matë suksishëm se na. Gjo e cila, faktikisht, ka disa arsyu që tjetë gabim. Suksesin, njërzve, aftësin, marësin, ju e balohë gjeleshanë në. Na asë mund në me ushtu, asë mund në me mamu. Ajo që ne na takon, ajo që ne na vjen përgjigjse, është rrujtja e marrëdhënieve parafisnore larg xhelozisë, larg smirjes, larg inateve. Profeti Alayhi Sallatu Wassalam na ka mësuar për shembull edhe që kur njerëzit dy të bëjnë pa drejtësi, duhesh me harru ata. Duhesh me harru pa drejtësitë e njerëzve. Se në të kundërt nuk ka zgjidhje. Edhe kur njerëzit bëjnë pa drejtësi, edhe kur të afërmit bëjnë pa drejtësi, kanë bërë pa drejtësi, profeti Alayhi Sallatu Wassalam ne na mëson me fal. Kurani ne na mëson me fal. Ato që falin, do të falin për Zotin të Allahut në Kur'an. Ato që falin, do të falin për Zotin të Allahut në Kur'an. Tregohet një rast se një person, një besimtar shkon te profeti Alayhis salam dhe i thotë: "O i dërguar i Zotit, unë përpiqem thet me shkujtë të afërmit e mi. Përpiqem thet me gjinë aty në, nërsa ato thet nuk kapten me djetë e përgjigje." Thet profeti Alayhis salam, dhe salam së nësë halifi, i kja thet ashtë ajo që i ditë du është me bërë. Para, pa mërësi se njëzit nuk të vinë për një arsy për një tjetër, pa mërësi se njëzit nuk silen me djetë e mënyrë që ti i trajton ato, për sëri, besimtari duhet të allegorisin si pjesë e besimit, si pjesë e islamit, si pjesë e zbatimit aty në urdhave hyjnore, vizitat farefisnore. Mos t'ja e në nashkallojmë, për asu se aty ka begati, aty ka sevap. Në një hadith tjetë e profetë Alayhis salatu wassalam, ato thët që i rujnë marrëdhënjet familjare, ato do t'kejnë begati. Zotë Gjeleshanu Hu, në aspektin e marrëdhënieve tona farefisnore, e ka lidhë begati, e ka lidhë marrësi, e ka lidhë ekonominë tonë, ndoshta ka lidhë vëshnetin tonë, përmes marrëdhënieve mira që ne duhet të tregojmë për njëri tjetrin. Ka raste kur fëmijët e kushërinit tanë, fëmijët e tafmit tuaj, janë më të suksesshëm se fëmijët tuaj. Kjo nuk duhet më bëhë asë njërë shkas e gjelozisë. Mundet me ndodhë dhe e kundër ta. Fëmijë tuj me kenë shumë suksesën, për të afëmi tuj në asë një mënyrë nuk duhet me shpa gjelozi. Për më tjepër, me i shkut marrëdhënie familjare si e rinu e gjelozisë. Kjo është në ekstrem. Me bëhë bojkot në njëri tjetëri, se fëmijët e kushërinë janë jatë më të afë edhe më të suksesën se sa fëmijët e mi. Allahu Gjeleshanu Hu e jep suksesin, Allahu Gjeleshanu Hu e jep marsin. Elhamdulillah që fmit e këshrimet ton, fmit e tafumit ton, janë suksesin. A pak e në bujt, a pak e në bujt nësi shqiptarë përgjësi.
Për të iso më flasë në gjurë në qime. Ku me marë një tonë, një pa tonë, një pa të dhe një pa tonë, me kenë sukseshër, me kenë shamër, besimtarë, me kenë të marë. Kja duhet në mbrojnë një me gzim, duhet në mbrojnë një me njën e mirë, me njën pozitive. Muhammed a.s. me një hadith të transmituar nga Ahmedi, kur në thotë se ditën e enjte, ndarë ditën e enjte, veprat e besimtarit i shfaqen Allahu Gjeneshanu. I pranohen të tjerëve, nërsa njerëzve që i kanë shkut marrëdhëniet familjare me njëri tjetrin, veprat e tyre refuzohen. Islami nuk është vetëm namaz, Islami nuk është vetëm zeqat. Po dyshim që këto janë shtyllat e Islamit, janë shumë të rëndësishme. Por po aq e rëndësishme është edhe marrëdhënia me të afërmit. Me aq sa kemi mundësi, nëse jeni në distancë, t'i rrymë raportet përmes telefonatave. Mos t'i kthej marrëdhënia edhe me të afërmit vetëm përmes Facebook-ut, vetëm për shtyrë për faqe. Se në qëse mesim edhe në qëse i kthejmë raportet tonë vetëm për Facebook, atëherë do të mesim të Facebooku. Për afërmit, për një tjetrin, kemi nevojë vazhdimisht. Nuk është asot janë sprëmullu ato, nëse sprëmullu në na. Besimtari do me po çdo ditë, çdo kohë, çdo mundësi, si një oportunitet, ku fitan të nëjësin e Zotit. Qoftë edhe përmes vizitës me të afërmit. Jo vetëm ku njëzit në rojnë jetë, me shku me ba një ditë në ngushlime, me shku me ba me forë një ditë fjallë bukra, nërso atë dhe në moment s'kina shku me vizitu të afëmin tonë. Si në tregu sa duhet kujdeshme për një ditë jetëri. Marrëdhëniet familjare, marrëdhëniet farefisnore, janë pjesë e Islamit, janë pjesë e obligimeve tona fetare. Busjeshja, vizitat të gazjata, gjithë shmëria përmes zeqatit, përmes sadakas, përmes lemosheve të njushme, përmes mështetjeve të loj lojshme, qoftë edhe me fjallë të mirë, atë profetarisë edhe me seratë. Rrujëthet për i zjarë i gjaneme, qoftë edhe me një gjysë hurme, edhe me një fjallë të mirë. Edhe qëse se ke gjysë me në hurmës, e ke mundësi me fa një fjallë të mirë. E ke mundësi me shku dhe të kushrini me e pa, me e vizitu për Bajram, kur është nëshë, në rastet të ndryshme, kur dhe që i ketë mundësi. Me i thonë, me të marë, ka marë telefon me të një gjuzani. Jo vetëm mirë telefonit, në një një gjithë vetëm kur kene nevoj. Për është se atëherë, do të kthena, do të hupim nga vlerat dhe kultura jonë. Qëfar kulturat nga pretë, në qovë se na nuk i përmbana ty në parime dhe të shnoshta fetare islame që na obligojnë me vizitat në një tjetëri. Na prejt një kulturë që asmija jërë kur të largohet për shpisë tane nuk do të bëjnë vizitë. I kemi rastet e këti vendet ku i nga i në këto. Me njerës si takohen në gjdo ditë, ankohen, e kam vajzën të rrinë 10 minutë me makinë për shpistere. I tham, kur pa vjen telefon? Do të zbeset me 5 muet. Vjen data 4 muet, më thetë, duhet me nështu, se të këtë dobi punë. Kur do të vish, do të vim me datë 22. Ta në realitete, ta në fakte. Vjen data 21, duhet me nështu, se të përësu, se të kam një otim me shkacit punës. Kur do të vish, do të vim me datë 29. Vjen data 28, prepeshtyjnë edhe i herë. Dikush tjetër ka dy vajzën, edhe aji personi ka fëmijë 10 minuta larë me orë dorë. 4 vite këtë pasis ka nërë fëmijë në të shpia. Mëndën me kërë arsysi në nështë ka nuk i dina. Por kjo është një loj kulturët, kjo është një loj mentalitetit që do të përhapet, do të zojnë rajnë,
aty ku do të gjenë hapsina, që do thamë, aty ku nuk do të ketë marrëdhënie shtoshta, aty ku nuk do të ketë bedije të marrëdhënieve farefisnore, atëherë këto mentalitetet gabume do të zojnë dëm të kultura jonë, të kjeta jonë, të këtë përdiqme jonë. Që ose fëmija jetë nuk shëf të të reguj vëmëllë shumë sa duhet në i farefisit tëmë, atëherë e fëmi është i prediskuzu me po asë marrëdhënie të liqta me të ahëmet e ti. A i fëmi që nuk do të shofin mu kujdesti për nipat dhe mesa tuja, a i fëmi do t'jeti i prediskuzu me pas marrëdhënie dhe dopta me ahëmet e ti. Edukata nuk merret në teori, por edukata parazitash merret në praktik. Brezi i ri, brezi të ri i kërcnohen lloj-lloj kultura, lloj-lloj mentalitete, lloj-lloj probleme kulturore, qoftë në marrëdhënie familjare, qoftë ne nuk do të jemi në gjendje me një ofru një model të mirë, pikërisht ashtu siç na urdhon Allahu xhaleshanuhu në surën Nisa që na thot ruani të marrëdhënie familjare. Tek surja Enfal, ato se që i ruajnë marrëdhënie familjare. Atëherë, brezi i ri do të shkutarizohet, do të shpërfytërohet pikërisht për këtyre vlerave që janë shumë të rëndësishme. Për arsye se ne ku na bën një dhimbje, na kur kena një problem, kur përballemi me sfida të ndryshme, njerëzit e afërm janë ato të cilët të fare na vinë dhe na ushtojnë energjinë. Nështë kur këto mërdhënje, kur këto komunikime janë të dopta, atëherë edhe mëshlimit do t'jetë dopta, edhe ajo nevoja jonë për mëshlime, për ndihmë, për mbështetje të lloj-llojshme, do t'jetë pa mjaftueshme. Këto janë ato pasoje kur nuk zbatohet një ajet kuranor. Allahu xhaleshanuhu me urtësinë e tij i ka në lidh gjanat aq perfekt, sa që ne, nëse i bindemi, na do të përfitojmë dhe do të zgjidhim shumë e shumë probleme me cilat mundëna në përbalë në ditë të tërë. Le t'i rujë marrëdhëniet familjare, le t'i jemi të kujdesshëm dhe mos t'a bëjmë marrëdhëniet farefisnore vetëm zgjidhje kur kena një hallë, kur kena një problem, por le t'a bëjmë atë kulturë tonë, le t'a rujmë atë kulturë që marrëdhëniet familjare të jenë të shënosha, vizitat me të afërmit, kushte normale, kushte kur ato kanë nevojë, kushte kur ato janë smur, ti ruajmë, ti forcojmë atë me një pozitivitet, me një një mirë, inshallah Zoti që dëshon ku na ban që ti zbatojmë çdo fjalë të tij, përfshin edhe marrëdhënie parafisnore. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.